Ajo që është që doja të nisa tosha, është që këtu duket që elementi dytë është ai reforma zgjedhore. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme për të zbatuar. Nga Komisioni i Reformës dhe Parlamenti Shqiptar, Kuvendi i Shqipërisë, për ta çuar kodin zgjedhor në dy për ta çuar në dy drejtime të qarta. Një, hapjen e listave dhe së dyti votën e diasporës. Duket që me sa duket nuk ka vullnet, sepse foltoria ka qenë e prerë e qartë kundër listave të hapura. Pra ata nuk duan, zoti Berisha dhe mbështesit e ti, ose një pjesë e madhe atyre, nuk duan të hapen listat, nuk duan të jetë i parlament i qytetarëve, duan të jenë i parlament i Sali Berishës. Pra duan të vetë emrohen prapë siç kanë bërë gjithë vitet e fundit, në gjithë proceset zgjedhore të fundit mbas vitit 2008, që kur kaluam nga po themi majoritari miks tek proporcionali me listat mbyllura. Dhe kjo është dëmi i dytë që i bëhet le të themi politikës shqiptare interesit publik. Dëmi i tretë që është në më i rëndi, besoj që ka të bëj me drejtësinë. Nuk e kam përmendur kot në postim dhe në reagimin. Po, e ke përmendur thuajse në gjithë tekstin tënd spakun. Është Lista Berisha është e qartë. Por, edhe lista e zyrtarëve shumë të lartë, socialistë, që është pasuruar dhe këtë javë, që janë paraqitur në prokurorinë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, është i listë i posjatët pa fundë. Peleshi dhe Ervin Meta në këtë rast. Rastin ma ekzemplar, Meta është sigur se beson të jeni, ka mbështypje për iniciatorë, se ka pak muaj në funksion. Por por Peleshit nuk u tha akoma Bojan fjalimin e Kuçovës. Nuk u bën 24 orë do paraqit spak nesër. Nga hëna të martës në spak, është e vërtet, po. Pra, ajo që kuptojmë ne, dhe edhe unë personalisht, nëse doni, ta them kështu, është që Rama para dite shfaqet si partner i besueshëm i SBA-ve, i BE-s, i NATO-s, dhe pas dite e fliton një njeriu që vjen vrerë gjithë ditën për këtë çështje. Pra, Rama duhet kuptoj që çështja e zotit Berisha non grata, çështja e marrëdhënies strategjike me SBA-t, BE-t, vendet tjera partnere, nuk është një çështje që mund të kuptohet në tavolinat e Linida Nikolës me Gazmend Bandin. Ose, pastaj, kjo çështje dëshpërimi. Zoti Rama duhet dini gjë që ne nuk e dim, që nuk i ka mirë punët. Edhe kjo të çonte ky lloj nervozizmi, sepse këto kërcime pindarike tregojnë nervozizëm, nuk tregojnë asgjë tjetër. Pra të ndryshosh shumë mendjen me 360 gradë në pak javë për të njëjtat çështje, për të njëjtat persona, tregon që këtu ka një problem. Pra dhe, ka diçka që çfarë problemi mund të zgjidh grupimi Berishës në këtë rast? Se po më thua sikur Rama ka një problem dhe po gjen zgjidhjen këtu. Çfarë zgjidhje mund të japi Berisha? Patjetër, e para punës si spaku impresionohet më shumë, ose ta mendojnë se mund të impresionohet nëse Berisha me Ramë ure një tavoli. Intimidohet, do të thuash. Pa tjetër, bashkimi bën fuqin, dhe unë besoj se bashkimi Ramës e Berisha për të intimiduar hetimet penale për korrupsion e vetë lartë, ata mendojnë se do japin e efekt. Me isë unë kam parë që parë si shka retorika e zonë Berisha, për edhe Ramës e para dy javën, që ose mba një manë, për Gazdani, Labashe, kur ta jam ishë gënyurin nga si dhe BKH-s. Pra, këtu janë disa lepuj që nuk e dim se ku po flan. Edhe në Maxhorancë, te zoti Berisha është qark lepuri se ku flan. Është person nën hetim për këtë çështje. Çështja e klubit Partizani dhe është formale, është e ditur, është një çështje në zhvillim edhe nga pikpamja ligjore. Kurse lista ka gjatë zoti Rama, tani këtu i bie që zoti Rama po ngjelet pa punëtor të fermës Darrave. Se po ngjelet vetëm ai nuk është i vështirë. Se këtu njerëz të Ramës, dhe të qark Ramës, ministra, deputet, kryetar bashkie, drejtues institucionesh të ekzekutivit, këtu po thiten për ditë, dhe unë besoj se spaku i thret këta zyrtar për të plotësuar regjistrat e hyrjeve dhe daljeve të dera. Pra, ka hetime serioze. Nuk shohim në efekti pasoi i jep Partisë Demokratike zyrtare të Lulzim Bashës ky takim dhe kjo negociat, duke pasur parasysh kulluri duke përfituar dhe nga sinqeriteti jot që shumica është në kaunktej dhe me votat e këtij grupimi Rama. Pra nuk është se mund t'i bëj ndonjë dëm Partia Demokratike zyrtare, po them un, po ti do më sqarosh pastaj se çfarë dëmi mund t'i bëj. Dëmi i madh që i bëhet, qoftë për goditjen dhe intimidimin e sistemit drejtësisë, edhe çështjes së reformës zgjedhore nuk i bëhet partisë demokratike, i bëhet opinionit publik, i bëhet interesit publik. Tu nuk është çështje çan dëmin bën ti mua po unë ty. Kjo nuk është tuan, nuk janë interesa private. Partitë politike janë institucione publike së vërtetë. Bile se janë trajtuar si institucione private. Shiko tani, nëse largojnë zotin Ekeli Dalibeja dhe zëvendësojnë Erdi Bylyk Bashën, ky është një efekt pasoj shumë i rëndë për ju.
për grupimin tuaj, po them. Do të pasojë për Ramin, jo për ne. Që të jemi të qartë. Sepse Rama, unë e kam thënë disa herë të ty, uroj që ta gjej kurajon që të çiftohet me Berishën. Për ne do ishte fat i madh. Në fakt, të themi drejtën. Sepse ato që kemi thënë prej kohësh, që agenda antidrejtësi është një agendë që po mbahet e fshehur, sot me këtë takim besoj që ka filluar të zbulohet. Është e dukshme, sepse ka qenë dhe në shiko, nuk kemi pasur një gjë që mbyllja e listave synon kalcifikimin e kryetarëve të partive, synon kalcifikimin e autokracisë në Shqipëri. Dhe patjetër që një politike kalcifikuar, një majorancë dhe një parlament i kalcifikuar në këtë lloj koalicioni kundër vullnetit kryetarëve, patjetër që i bën kashillok institucioneve të pavarura që duhet garantojnë atë check and balance, të themi, pra që është drejtësia dhe vetë parlamentit. Këta duke e mbyllur shumicën e parlamentit sot në numra tek një sistem jo përfaqësues i vullnetit qytetarëve, ja ku ne vëmë patjetër të organeve të drejtësisë. Shiko, Kulluri, nëse do ta kishte të lehtë duke bërë një matematikë shumë thjesht për të marrë njërin grup për të pasur nevojën e një mbështetje të gjerë në parlament, mund ta kishte më të lehtë me grupimin e Bashkës se janë më pak persona. Po fakti që shkohet deri tek Berisha te një person që janë sulmuar me njëri tjetrin, kanë shkuar deri në limite të tjerë me radh, a e bën kjo të po pra, a e bën kjo të kuptohet? Kulluri, ti nuk e percepton fare që Gazmend Bardhi të ketë shkuar pa dininë e Berishës apo grupimit të tij atje, ëh? Absolutisht. Ai çfarë ka se ku ka ta Berisha vetëm. Ta tjerët janë vetëm postier. Se kështu funksionon në themelimin. Jo se e them unë për retorik. Pra ti thua nuk ka shansë të shkojë pa dinin e Berishës për të bërë negociata. Është bërë 3 orë debat në mbledhje kryesie dhe nuk është bërë as votim për vendosjen e qekmarkët e Bardhit. Është penguar vota. Ata njerëz janë koptuar nga Sali Berisha dhe patjetër që kanë shkaktuar edhe një pakanësi shumë madhe brenda rit themelimit, por ky është problemi i tyre, nuk është joni se ata nuk kanë gjendje. Kanë folur ata një pjesë. Po pazare Sali Berishës, pazare të pista pak me njerëz janë akuzuar njëri tjetrin për vrasje, nuk po flas për retorik politike, duhet kemi pasur gjë. Kur akuzat janë të karakterit penal, nuk është më retorik politike. Po këtu nuk është një vend normal, se të thuash që ke vrarë 26 vjet, ke vrarë njëri edhe mos të thrasë njëri në spak, dhe thuash o zotri, se ja funksionon atë larta. Dhe thuash a ke dieni për ngjarje të rëndë si kjo, se këtu janë në jetë njerëzish, nuk janë në gogla. Më dhe Berisha i tha për në Elbasan. Po pikërisht për këtë po them, të njëjtën gjë, të dy për një tjetrin. Ktu tregon se këtu nuk ka asnjë princip, asnjë të bashkim dhe ky bashkim pa princip të bëjë me Bardhin, mendoni se do prodhoni një gjë të princip në raport me Ramën, që është shuar për principe shumë ndaja politike. Jo. Kulluri. Problemi është që pse Rama ka përcen vetveten, ka përcen gjithë retorikën e tij, samitet, vizitat në NATO, takimet me personalitetet, qoftë amerikane, qoftë europiane. Mos mbas shprehjes je një udhëheqës i madh që ndron shpreha Sali Berisha është burë shteti një vit para zgjedhjeve në 2013. Unë këtë kam pikë pyetje më madhe, nëse Zoti Rama ka menduar ose ka nuhatur se do të largohet nga pushteti, për shumë arsye, jo vetëm për atë deklaratë, patjetër, nuk e shpëton dot Sali Berisha. Sepse ka një shprehje popullore shumë e bukur për vetë kam për Edi Ramën, i mbytur i të mbyt. A vashkullur se na bëre Ramën naivin më të madh në botë që po pret Rama ta shpëtoj Berisha tani, ke seriozisht? Jo, as Berisha nuk pret të shpëtoj Rama, as Rama nuk pret të shpëtoj Berisha. Jo, kjo është pislëk, nuk është naivitet. Përkundësi, por është dëshpëruar nëse e ka menduar kështu të punë. Sepse Ramës, për çfarë duhet të votojë? Tani për efekt elektoral unë kuptoj që dhe mund ta thuash, po tani me efekt logjike. Dorela, deputetët e Sali Berishës janë parlament dhe mund ta votojnë kodin si duan. Këtu nuk është problemi se nuk ka vota për të kaluar një kod të rizgjedhore. Se kodat janë, votat janë dhe me partinë numërat i rezultare, se bën 89, votat janë po të bën gjithë bashkë 20, me grupin e Sali Berishës që ka 14. Se nuk mendon, se nuk e she fare Kulluri që ja kanë kërkuar ndërkombëtarët këtë takimin? Mund ta mbaroj logjikën se më shkëput argumentet. Problemi është pse ai do të faktorizojë Sali Berishën. Ky është problemi. Pra, reforma zgjedhore bëhet pa Oer Gjulik Bashi kryetar të Komisionit Reforma Zgjedhore. Ju e dini shumë mirë. Patjetër që bëhet, sepse do të votosh parlament. Ndërkombëtarët i kanë kërkuar qetësi dhe rregull në parlament dhe qetësia dhe rregulli arrihet kështu me konsensus, me shumicën që janë ata.
dhe qetësia të rregullin parlament bëhet duke futur sa librishën ta fusësh nga dritaret ndërkohë që ke nxjerr nga dera. Kjo është zgjedhja që bën Edi Rama. Në rregull, suksese në jetë, urime, integrime, por është një kosë që ta marrë vetë për sipër. Kish probleme Ramës nuk e shihoni. Patjetër që opinioni